Trupi i pajeti një personi u gjetë rastësisht në një rezervuar në Korçë 13 qershorin e vitit 2021. Fillimisht u dyshua për mbytje, por ekspertët mjekoligjor arritën në përfundimin se ishte vrarë gati një javë para se të hidhej në rezervuar. Arritën të identifikonin kufomën dhe ai ishte 25 vjeçari Fridman Xhaferraj, nga fshati Plug i Lushnjës. Ai sapo ishte liruar nga burgu dhe duhej të ishte nën masën e sigurisë, arrest shtëpie. Por në fakt ishte dhunuar barbarisht derisa kishte dhënë shpirt e më pas ishte hedhur në ujë. Mjekët ligjor përcaktuan si datë të saktë të vrasjes së tij datën 2 qershor 2021. Kufoma ishte hedhur në Korçë, por sipas policisë vrasja ishte kryer në një vend tjetër. Në atë kohë policia pati një të dyshuar, 26 vjeçarin Lulzim Spahia. Sot 28 vjeç. Ky është një nga emrat që del si pjesë e grupit të lajërt Haxhiut. Në këtë vrasje rezulton të ketë marrë pjesë edhe veti penduari Artan Tafani, si dhe 6 persona të tjerë, përfshir edhe Spahin e Haxhiun. Vrasja me paramendim e shtesit Fridman Xhaferraj, ndodhur me datë 2/6/2021. Konstatuar me datë 13/6/2021 qytetin e Korçë, me autor dyshuar, Lajërt Haxhiu. Artan Tafani, Lulzim Spahia ose Arap. Ligor Romaçka, Maringlen Topuzit, Bledar Berberi, Idris Menaj, 58 vjeç, lindur në Korçë.